Një ditë para se kryeministri Isa Mustafa të shkojë në Bruksel për të vazhduar dialogun me Serbinë, vetëvendosje kundërshton fuqishëm këtë vendim. Deputeti Glauko Njufca thotë se në momentin kur i njëjti do të duhet të largohej nga posti njësoj si zë vend Siti Thaçi, ata po e vazhdojnë dialogun me Serbinë. Në vend që këto personalitete politike të japin përgjegjësi dhe llogari për vendimet që i kanë marrë pas identifikimit të gjykatës kushtetuese, se kanë bërë shkelje të kushtetutës, këta me një kokëforci të pashoqe, sërish po duan që t'i vazhdojnë negociatat e Brukselit me Serbinë dhe për më ketë se kaq në të njëjtat koordinata. Duke ju referuar deklaratës së kryeministrit Mustafa një muaj më parë se nuk do të marrë pjesë në dialogun e Brukselit, po që se nuk bëhet liberalizimi i vizave, deputeti Glauko Njufca tha se përderisa kryeministri nuk e mban fjalën, nuk gëzon më legitimitet. A e shkeli këtë premtim, gjë që tregon se sa të paqëndrueshme dhe sa të kota e boshe janë fjalët dhe premtimet e këtij kryeministri. Ai pra do të shkojnë Bruksel, ka vendosur të shkojnë Bruksel, ka gënyer dhe mashtruar qytetarët e Kosovës se nuk do të shkonte pa ju dhe në Kosovës vizat, dhe ka paralajmëruar vizitën e tij së bashku me Aleksandr Vučićin për vazhdimin e dialogut. Janë dy kushte që duhet plotësuar në mënyrë që vetëvendosje të ulet në një tryezë me qeverinë për të dialoguar, tërheqja në shkrimeve nga marrëveshjet dhe caktimi datës së zgjedhjeve. Nëse realizohen këto, atëherë ne ulemi dhe bisedojmë me qeverinë dhe mendoj që do të ishte shumë dera hapur për zgjidhjen e krizës politike në Kosovë. Protesta e opozitës e paralajmëruar për 17 shkurt, sipas vetëvendosjes, është sinjali 6 me radhë që i bëhet qeverisë për të dhënë dorëheqje.